pasi gjeti një thesar brënda shtëpis puri habit me deklaratën. Një burr në Angli ka arritur që të zbuloj një thesar të rall brënda mureve të shtëpis. Por ajo që i ka lënë të gjithë pa fjalë është deklarata e tij për mediat. Ai pretendon se fantazmat e ndihmuan të gjente një derë të fshehtë brënda shtëpisë, që të dërgonte drejt një thesari të fshehur brënda mureve të banesës. Rupert Ellis bleu një shtëpi në Camborne, Cornwall, përpara disa viteve, duke mos qenë as pak në dieni se dikur në këtë vend kishin qenë zyrat qendrore të kompanisë së mineraleve Teide. Ellis pretendonte se në shtëpi ka hasur një sër episodesh të frikshme, duke nisur që nga dritat që ndizes shin e fikeshin vetë dhe deri tek zhurmat e frikshme. Pasi shembi murin, zbuloi një kasafort.